Do të ecim me të tjera zhvillime. Dita ndërkombëtare e muzeumeve për vitin 2017 nuk është harruar as nga qyteti i Beratit, 100 vite më parë, Berati udhëtim në foto historike. Nëpërmjet fotografive mjaft të rëndësishme historike në format të madh është prezantuar Berati 100 viteve më parë. 100 vite më parë, Berati, udhëtim në foto historike. Kështu është titulluar ekspozita me fotografi që është hapur sot në Muzeun Etnografik në ditën ndërkombëtare të muzeumeve. Tema e ditës ndërkombëtare për vitin 2017 ka qenë Muzet dhe historitë tabut, të thuash të pathënë në muze, ose të thuash të paimagjinueshmen. Nëpërmjet fotografive mjaft të rëndësishme historike në format të madh prezantohet Berati 1000 viteve më parë, fokusuar në celuloid prej vitit 1904 deri në vitin 1920. Fotot e prezentuara sot janë realizuar nga fotograf të njohur shqiptar dhe të huaj që kanë vizituar Beratin atyre viteve. Fotot paraqesin pamjen nga arkitektura e qytetit, jeta e banorve, pazaret, veprat si sahati i vjetër, rrugë, çezma, saralje e të tjerë. Drejtori i Qendrës Kombëtare të Muzeumeve, Agron Polovina, duke prezentuar këtë ekspozitë të jetë të veçantë, ka thënë se në këto 15 ditë të parë të fillimit të sezonit turistik, kemi një rritje të numrit të vizitorëve, rijetëzimi trashëgimisë kulturore, përmirësimi infrastrukturës muzeore, profesionalizmin në rritje i stafeve. Të gjitha këto kanë bërë që nga periudha janar-maj 2017, Berati të vizitohet nga 8.755 vizitor, rreth 1.000 vizitor më shumë se i gjithë vitit 2013, në vitin 2014 kanë qënë 15.000 vizitor, në vitin 2015 më shumë se 24.000 vizitor, dhe në vitin e kaluar 29.000 vizitor. Që prej vitit 1977, Bashkësia Mbar Botërore e Muzeve feston çdo 18 maj ditën ndërkombëtare të muzeve. Nëpërmjet fotove mjaft të rëndësishme historike në format të madh, për shumë nga ju të panjohura, veçanërisht do të thosha për të rinjtë e shkollave që i kemi të pranishëm, pretendojmë të krijojmë të paimagjinueshmen, puzzle-in e gjallë të qytetit të 100 viteve më parë, jo një histori, por një imazh tabu e të panjohur për të rinjtë. Janë foto të realizuara nga Antonio Baldacci, udhëtar, botanist, geograf, të ungarezit Kankovski, të koleksionit të misionit ushtarak holandez, apo të geografit fiorentin Roberto Almagia. Shifrat tregojnë se Berati është destinacion i rëndësishëm dhe i pashmangshëm për vizitorët e huaj, por rrisia e këtij viti është se ai po tërheq vëmendjen e vizitorëve vendas, veçanërisht në fundjavë.